Dita e sot më ka nisur me rreshje shiu në Durrës, duke krijuar probleme veçanërisht në periferi, ku ka në të njëjtën kohë edhe mungesë të theksuar të infrastrukturës. Aktualisht, ne gjendemi në kryqëzimin e dy rrugëve, Muja Uçinaku dhe Kristo Sotir, në lagjën numër 18 të qytetit, ku siç vjet edhe nga pamjet, ka vështirësi në qarkullimin e automjeteve, por jo vetëm, edhe të kalimtarve pasi uji gjendet në trotuar. Mungesa e infrastrukturës në Durrës është më e dukshme në lagjet periferike, duke bërë më të ndjeshme problematikën kur bien rreshje shiu. Kryqëzimi i rrugëve Muja Uçinaku dhe Kristo Sotir në lagjën numër 18 paraditën e sotme ishte i mbuluar nga ujë, ndonse rreshjet e shiut kanë qenë me intensitet të ulët. Kjo nyje përfaqëson një nga pikat më kritike në qytet, pasi bëhet e pakalueshme sa herë që bie shi. Këmbësorët e kanë të pamundur kalimin nga një trotuar në tjetrin, ndërsa drejtuesit e automjeteve i shoqëron pasiguria, pasi prania e ujit i pengon fushpamje. Një situatë përsëritur që penalizon jo vetëm banorët e zonës, por çdo përdorues të rrugës. Po më sa duhet rrugët janë zonë, po të bishi, po të lala. Gjithmonë, asë jetë të rrugët rrugët dhe. Që të bëjmë? Kryqëzim është një nga nyjet lisë të qytetit, pasi gjendet pranë disa institucioneve arsimore, duke bërë që problematikën ta vuajnë edhe nxënësit. Adrianet ka pasqyruar në vimësi situatën që krijohet në këtë zonë, veçanërisht në ditët me shi. Ndërsa nuk kanë munguar kërkesat e banorëve që kanë kërkuar rikualifikimin e kësaj hapësire. Referuar informacioneve zyrtare dhe përgjatë këtij viti kalendarik, komuniteti do të vazhdojë të përballet me të njëjtat problematika, pasi autoriteti vendor nuk e ka përfshirë në buxhetin e këtij viti rikonstruksionin e këtyre segmenteve rrugore në lagjën numër 18 të qytetit.